Në 20 vjetori në rënjës, Ferizaj ka përgujtuar dëshmorët në Imbeka dhe Agim Atoshi. Në ndërim të jetës dhe veprës të tyre, udhëheqës të institucioneve komunale, të shoqatave të dalë nga lufta, familjar dhe bashk luftetar, bën homazhe tek varresat e dëshmorëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Ferizaj, në vendin ku edhe prehen këta dy dëshmorë. Nënaj dëshmorit Agim Atoshi, Hanife Matoshi, tha se ndjet krenare për djalin që sakrifikoi jetën për atë dhe, edhe pse malli për të veç sa vjen e shtohet. Po virja mirë, po me mërzia, që ashtu, shka me do. Apo do këtë që Kosova po hetë, që ashtu që shkan po shefa ta që kanë ro? Vallohi, se di, ka një herë për ja opin lake, ka një herë mire, ka një herë që shtu, shka me do. Për lëmë këto që ka netën, nërë që nga kanë shku ato. Shka me bo, po mërëzit me dhe lapë. Krenore jam, po dhimët se. Aja, brenon, s'kesh qef me ditë kur dalke. A, brenon, mirë jam. A, gjema ki me shkua, për nëmë, për. A, shkëja, s'kesh qef me ditë. Kryetari i shoqatës së familjeve të dëshmorëve në Ferizaj Gafur Bytyçi, tha se këta dy dëshmorë ishin ushtar dhe trima të pashembullt të historisë më të re të kombit shqiptar. Sot kemi përvetuar në dy dëshmorëve të kombit të UÇK-s, dy ushtarëve shembullor, dy trimave shembullor, dy djaloshave të cilët u sakrifikuan për Atdheun, se Atdheu ishte mbi çdo gjë. Këta rron për liri që ne ta bekatojmë atë liri që të synojmë zbatimin e kërkesës e betimit të dëshmorëve të kombit, bashkimin e kombit shqiptar, bashkimin e Kosovës me trojet etnike dhe bashkimin e shqiptar e të Kosovës me Shqipërinë. Ky ishte ideali të gjithë dëshmorëve dhe kush e injoran dhe e përbuz këte, e ka gabim shumë dhe ky gabim nuk i falet kurrë. Ne krenohemi me këta dy trima të pashambullt të historisë më të re të kombit tonë. Ndërsa kryetari organizatës o veteranve të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Ferizaj, Rafi Sejdiu, tha se Naimbeka dhe Agim Atoshi ishin ndër ushtarët e parë të UÇK-s dhe themeluesit e batalionit të logjistikës të shuar për trimërinë dhe zgjuarsinë e tyre. Kjo është një moment i përkujtimit, një ditë e homazheve, për dy ushtarë të ditëve të para, të cilët nuk kanë bashkangjitur luftë, ditë e para me formimin e zonës operative në Redimës. Por këto dy ushtarë dallojnë nga ushtarë tjerë, pasi që kanë qenë ushtarë të aksioneve, ushtarë që kanë njohë shumë mirë këtë teren, dhe janë ushtarë që kanë formuar edhe batalionin e logjistikës. Por këto janë ato ushtarë të cilët kanë përcjellë edhe popullat civile, edhe ushtarë, edhe ushtarak në këtë zonën tonë, prej zonës Drenicës deri në zonën Macedonisë. Vlen të theksohet se gjatë përcjelljes tyre nuk ka pas asnjë prit, asnjë eksces, por kanë qenë edhe ushtarë, por pas që kanë qenë trima dhe kanë qenë dy ushtarë shumë të zgjuar. Më 25 tetor të vitit 1999, bashkë me Bekën e Matoshin, ra heroikisht edhe Avni Shehu nga komuna e Kaçanikut, trupit të cilit pushon në varrezat e dëshmorëve në Kaçanik.